Madame la présidente de la Commission, très chère Ursula. Presidente Commissione da Ursula. E da Premier d'État, mesdames et messieurs les chefs de gouvernement, mesdames et messieurs, chacun en titres et qualités. Les événements qui nous rassemblent aujourd'hui sont dramatiques. Et d'abord, pensons aux enfants, aux femmes, aux hommes dont la vie a été tragiquement secouée, bouleversée pour certains à tout jamais. Nous pensons à ceux qui ont perdu des êtres chers à leur cœur, ceux qui ont perdu leur foyer, ceux qui ont perdu leurs attaches. J'étais il y a quelques semaines en Albanie et j'ai vu les efforts immenses portés par les autorités pour tenter de rencontrer les besoins auxquels la population est confrontée. Et nous connaissons la résilience des Albanais, une résilience que les événements récents ont encore une fois mis en lumière. Cependant, cette résilience doit être complétée, renforcée par une réponse solidaire, fraternelle, déterminée de la communauté que tous ensemble nous formons. Au mois de décembre du Conseil européen, quelques semaines après ces tragiques événements, tous les États membres të gjithë shtetet anëtare janë të angazhuar, kanë deklaruar vullnetin e tyre për të ndihmuar popullin shqiptar në momentet e tij të vështira. Pra, Komisioni ka miratuar një ndihmë të konsiderueshme për të ndihmuar Shqipërinë. Les victimes, autant qu'il est possible, pour évaluer les dommages, victimes, tenter aussi de soutenir la distribution de l'aide, la solidarité européenne prend des formes très concrètes. Pra, et nous sommes aujourd'hui là, présents, mobilisés, et nous ne sommes pas tout seuls autour de la table, se rassemblent aussi tous ceux qui peuvent et qui veulent soutenir l'Albanie pour te dévouer Chypre në rindërtimin e vendit të vet. Duke filluar që nga Shtetet e Bashkuara, nga Banka Botërore, partenaires internationaux. This for me must be one of the strengths of the European Union. Ne duhet të punojmë që të mbledhim të gjithë komunitetin ndërkombëtar për të ndihmuar në këtë kaos të nevojshme. Duam të jemi të pranishëm në çdo moment dhe për këtë kërkohet solidaritet. Zonja dhe zotërinj, ne duam të rindërtojmë shkolla, të rikompanit për të bërë sa më të fort mbrojtjen civile. Të gjitha këto janë nevojshme dhe ne duhet punojmë krah për krah që të japim kontributin tonë. Pse po e bëjmë në këtë? Sepse jemi një familje europiane. Shqipëria dhe Ballkani Perëndimor nuk janë larg, janë fqinjet tanë. Më të afërm, ata janë pjesë përbërëse e kontinentit tonë. Ne kemi një trashëgimi të përbashkët, një histori të përbashkët dhe gjithashtu një të ardhme së bashku. Ne jemi të vendosur të intensifikojmë marrëdhëniet tona me rajonin. Ne ndajmë mundësi dhe sfida të përbashkëta në një botë të trazuar. Ne ndajmë interesa dhe sidomos spektrin politik dhe ekonomik dhe sigurisë. Gjithashtu, ndajmë një vizion sigurie begatie për gjithë vendet e Europës. Dhonjë dhe zotërinj, jam i sigur se konferenca e sotme do t'jetë një sukses, si kundër jam i bindur se populli shqiptar do t'i kaloj këto kohë të vështira, do të ndërtoj dhe do ecë për para më të sigur se kur, dhe për këtë mund të mbështeteni tek ne. Thank you very much, Mr. President. Now I invite Prime Minister Rama.